Këngja tjeta. Tre prilli nuk është largë. Në përsalat e Universitetit të Prishtinës, specie ka filluar të jetohet një elektrizëm i vogël i atyre që donë të bënë përfaqësues të interesave të studentëve. Dhe të atyre që deri më tani kanë humbur shpresën se dikush mund t'i përfaqësojë në mënyrë të denjë. Si vjet zgjedhjet mbahen për herë të dytë sipas modelit parlamentar. Dhe do të garojnë 10 subjekte studentore. Mirë po, para se të shohim se çka premtojnë këto 10 subjekte studentore, të përkujtojmë se çka ka bërë deri më tani ky koalicion i cili ka udhëhequr parlamentin studentor. Në këtë koalicion ka qenë Fledi Hoxhaj, Gzim Qerimi dhe Elbasan Hoti. Unioni i Pavarës Studentëve të Kosovës gjatë fushatës zgjedhore që ka bërë për zgjedhjet studentore në Universitetin e Prishtinës, si prioritet veçantë ka pas reformimin më të mirë të Universitetit e Prishtinës, ka pas digitalizimin e Universitetit Prishtinës, funksionimin më të mirë të administratave në të gjitha fakultetet dhe në Universitetin e Prishtinës, bashkëpunim më të mirë të ndërkombëtar të parlamentit studentëve në organizata tjera studentore, për kujdesit veçantë ndaj studentëve invalidë luftës, studentëve të familjeve të dëshmorëve. Ne si organizatë studentore nuk kishëm premtime të jashtëzakonshme si që kanë pasur organizata tjera, kryesisht ishin premtime të cilat kemi pasur mundësi të realizojmë dhe shpresojmë se i kemi realizuar. Pasi që në kohën kur i realizuam intervistat, ndodhi përkohësisht me dhëndër, intervistën me Elbasan Hotin e realizuam për mes mesenxherit. Elbasani tha që kanë themeluar parlamentin e Universitetit të Prishtinës bashkë me anëtarë të tjerë të koalicionit dhe për kundër vështirësive kanë arritur që për herë të parë të jenë një organizëm parlamentar ku janë përfaqësuar të gjitha organizatat studentore duke i mbrojtur në këtë mënyrë interesat e studentëve. Në pyetjen time rreth shpenzimit të buxhetit të ndarë nga Universiteti i Prishtinës për nevojat e parlamentit studentëve, Elbasan Hoti nuk kishte përgjigje direkte. Kësaj pyetje i shmangë edhe Bestan Alimi, sekretari i Universitetit të Prishtinës, i cili edhe pse është përgjegjës për ndarjen dhe monitorimin e harxhimeve të cilat i bëjnë studentët, nuk ishte shënime për këtë shpenzime. Çiqet buxheti kemi pas 26.600 për zgjedhje, ndërsa për të tjera i kemi pas dikon 42.000 euro, edhe ato janë ndosur si mas kërkesa, po mas kur. Dhe kanë të bëjnë pacient për tërë vitin? Për tërë vitin. Po. Në tjetër organizimin që e ka para pak shirën për veç financimit, që ka kemi pas, që ka kemi... Krejt aktivitetet që i kanë pas, studentet i kemi pagun. Qo se shdojsh në uktu, në uktime zyrtare, dhe të kemi bo pagisat, po atë duhet me që gjur raporti financiar që është, shumë së mundë me ta edhe unë këtë raporti financiar që se maj përmend, shumë mundë me gabu. Qo se më thoni sa ka kushtu që duhet kemi për Anglia, atër nuk mujnë e ditë, se nuk i kom qenime. Jo, ma të temë se vazhdo një zyrën temë bisedë, ma s'ke një vonë qofë se dojnë me një qëtë një gjithë, përma të jepër. Rastisht ka në orë dhe në betën që është. Rastësisht, intervistën me Destan Halimin e monitoruar në mënyrë visore edhe Sedi Hoxha dhe Gzim Qerimi. Ata po ashtu rastësisht në banjën shëmime rëfasaj që deklaron të zotri Halimi. Ne kemi takimet të regu të punë në universitet, edhe dhe fa nuk besoj që në të shkja kjeqe që nga me qenë zhvillet sekretarit. Po, realisht dhe të unë ato që luar rastisht në gjatë asë intervistës, mi përmendoj se gjitha pyjtja të rrëtë parlamentit studentëve, aktiviteteve dhe përfasim studentëve, do të që dojtojnë dhe të parlamentit studentëve. Për dhe shto, zotëri Destan Alimi nuk ishte përgjigje rrëtë hafgjimit të shpenzimeve parlamentit studentëve, antar tjetë parlamentit cilët adit rastisht nuk ishin në takim, kishin brengat të tjera. A kanë do një dokument ato, do një përpajsim, do një dokument, do një që më thonë që kanë mojt, do një anket, do një seminar, do një referim, do një katalog, do një liber, do një broshur, do një informacion që kanë vonë për opinionin. Për budget nuk di asë vetë që ka tomë, më le mojnë me një shumë budgetit vëdhja për ato që ka e mi pagu në asë i dëpotet një shumë zëmbolinke që në kanë darë nga 50 euro dhe të antarole, nga sa një qëllarë i kënë marë kërësia, për ato i në shumë ma që mojnë më verifiku për tjera të nuk jemi në gjojnë se nuk kënë japë për raport, faktikë është s'kemi marë asë në bjerë, s'kemi marë për të qështje. Asë një faturë se kanë verifiku? Kër një faturë se verifiku, a është valide faturë, a funksionon, a ka firma ja? Nëse ka pasur shpenzime, atë duhet këtë edhe raporte, apo jo? Për këtë arsye, vendosëm me shku në zyrën e parlamentit, për me i kërku këtë proces verbal dhe këtë raporte. Sepse dhe kërë pëtëm Elbasan Hotin, se ku janë arkivat, a i në përgjit shkurt.
janë qi këto verbalet e mledhjeve që i ki marë, më janë atë datë me gjeru. Nuk e di, i ka sekretare atë në arkivë. Së që në gjyra? Së që në gjyra. Edhe që në fillim në fanë që nuk e kanë raportet, pas më vonë, së bashku e gjithë një regjistër në të cilën shkruante raporte. Dhe në këtë regjistër, nga të gjitha mbledhjet të shpeshta që këshin bajtur gjatë tërë vitit, ne gjetëm vetëm 3 proces verbale. Dola, jam në bise, kjo ka qenë sekretar vetëm për 8 muaj. Sekretari parlamentit mandat 8 muaj. Mandatet 8 muaj e mojë 3 mbledhje. 3 mbledhje, vitë shumë. Për kundër kësaj, përfaqësues parlamentit shtetëror insistojnë atë që unë mërë them që parlamenti studentët ka funksionu dhe ka pas kryesia parlamenti studentët ka pas mbledhje javore të regullta. Parlamenti studentët është mbledhur dy herë në semestr, gjdo herë, bile në kohën kur kam qenë unë kryetari parlamentit është mbledhur dhe më shpesh, ka mojtë kontakte me gjithë kryetarët dhe këshillat dhe kam thu ata në mbledhje gjatë periudhës 8 mujore, i kam thu minimum 3 ose 4 mbledhje me gjithë kryetarët dhe këshillat dhe fakulteteve. Ne se antarët dhe parlamenti studentët nuk kemi ftuar në mbledhje. Në më thonë, të drejtë i gjithime kemi pas me marë pjesë në ledhje, me borë vendime, nuk kemi fëtuar të fare. Një mos marveshë tjetër në kuadrë të aktiviteteve të parlamentit studentor, ka qenë edhe vizita në Londër, e cila për një arsye apo tjetërën është rezervuar vetëm për anëtarët e tri organizatave të koalicionit qeverisës parlamentit studentor. Udhëtimin në Londër dhe më thonë e kemë basë si parlamentit studentëve, që kemi marë pjesë atje në disa trajnime për madhënë ndërkombëtare që janë marë në Londër, kemi marrë pjesë në trajnimet intenzive të gjuhës angleze për disa nga deputetët e parlamentit studentëve e kështu me radhë. Kursi gjuhës angleze ka qenë si primor, janë qenë këtë kohë do të gjithë studentët që kanë qenë pjesëmarrës së këtij kurse, në këtë kohë ka qenë primor edhe do të thotë vizita në disa universitete, ku kemi pasur edhe takime do të thotë edhe me disa ligjërues shqiptar që janë aty në universitetet më të famshme të Anglisë. Kjo tim do të thotë edhe në Turin ka shkuar tifë kosh, ne personalisht nuk kemi qenë, unë me gjithë përfaqësues para mes kemi qenë. Në një pjesë, do të thotë një pjesë në shkuar në emën tonë, për shembull të opozitës 6-7 vetë kështu, një fatyrë kushoi fatyrë si topër, domethënë kështu diçka. Elbasan Hoti është njëri nga ata që pas vizitës zyrtare në Londër nuk është kthyer në Kosovë. Ai thotë se nuk janë të vërteta apoimet se tani ai merret me larjen e autoveturave dhe se është duke lexuar libra. Përndryshe disa studentë shprehin brengën e tyre se 2000 euro sa janë dhënë për secilin nga 21 anëtarët e koalicionit qeverisës parlamentit studentëve për mësimin e gjuhës angleze në Londër kanë mundur të shpenzohen në mënyrë shumë racionale. Sidomos ku dihet se disa shkolla në Prishtinë, të cilat ofrojnë mësimin e gjuhës së huaj, për një vit, për 8 nivele, kushtojnë jo më pak se 800 euro.